fez irmão estranho. Em fez irmão estranho. Theksoj dhe profesores Shvico, që po dërgohen në Institutin e Shëndetit Publik ose Agjensinë e Shëndetit Publik të Mbretërisë Bashkuar në Londër, të cilët shërbejnë edhe si laborator reference. Janë monstra, si që tham, të përzgjedhura nga reinfekcionet, nga ato që ne kemi dyshuar së bashku edhe me disa laboratore privat, sepse kemi të gjithë network-un në mënyrë që të mbulohet i gjithë vendi, që kemi dyshuar që mund të kjenë mutacion. Të dyja llojet e mutacioneve mund të jenë prezente, qofta i Mbretërisë Bashkuar, qofta i Afrikës Jugut, që nga pikpamja epidemiologjike, pra reinfektimet, rritja e numrit moshave të reja, dhe elementet të tjerë, për shembull rritja e formave të rënda dhe tek fëmijët, është një element tepër i rëndësishëm. Pra të gjitha këto, siç e thash edhe drejtoresha, këto laboratorë janë, në përgjithësi laboratorët e referencës, janë shumë të mbingarkuar, por mostrat tona do të testohen. Edhe kemi marrë konfirmimin nga Agjencia e Shëndetit Publik në Londër. Njëkohësisht ne do të bëjmë dhe të gjitha përpjekjet tona në vend me metodologjinë e re që e presim sot është e mërkur që të na vi sipas marrëveshjes që kemi me kolegët tanë në Turqi, me cilët kemi vite që punojnë, dhe që është një metodologji e cila po zbatohet jo vetëm në Turqi, po edhe në Norvegji dhe në disa vende tjera europiane. Kështu që edhe ajo do të na lehtësojë. Faleminderit.